Kërën youtubera, kërën e gjevjera mirë sërët në Gamecast TV, unë jo me si jom qëtu me shukin. Përshëndetje, përshëndetje. Ja, mira. Përshëndetje. Unë jom pinë, këqëre, shuki, duhet me punu, si që shtash, bashk me punu t'ingullim që ta këtona. Qëfar në gjyre je? Unë jom Mr. Blue. Mr. Pink o këtu. Vesh më sunis këtona, se e mora unë e këtë. Okej, okay, i kanë. Du me thonë këtë pëmpe. Një e ngulla. Edhe unë e ngulla. Bravo. Veç, bedhet jeta është. Bedhet jeta, mira. Të i rëmë qysh dush. Ka dole vesh njek kësine. Këtë portokalti kjo është i mirë se pësullë mënë. Edhe kjo është gjelë për të është. Ka dole, opa. I ka uke. A ke i kaltër t'je i gjelëbërt? I kaltër t'i kaltër t'i. Hajtë se po abitna. Që unë e nëzuna, kështu e nëzon njonin, po miki. Qërë kjo i gjelëbërt ku mu ka afru? Uff, që shdek kjo i gjelëbërt t'i. Bravo! Eee, Mr. Chutski, nice to meet you! Chutski, Chutski. Konë për njekim tash. Uff, gabi mi jem. A, që ka bova, që tash e në shova, që t'bust. Shumë palidhe e kom shua. A, e gulla! A, bravo, Shuki! Mi ma sakrove, opa! Vik, më spoj ishte e... Deka keq! U, që kom dy veta këtu në krigl! Pa i myta? Ma qikit në desktop pëllojen. Fakti që pa fakti, po këthejem, po këthejem. Shumë shpejt. A, e ngulla! Erda, erda, falni se ma qitin dhe stop lojen, po s'ka dert, po këthejem me super jeta. Ku jon këta? Bravo, bravo, sva i ma shakrova e. Ale, ale, njeki. O, e kom këto në cef, këtë Mr. Blue, këtë Mr. Orange. E mora këtë... Që ma Orange këtona? Iki, a i të nëllë t'iki. A iki, a? Ka ti iki. Po po për shoh. Ah, s'ka ku shkon. Ro, s'kalli, i na të tunel jod, mos tani, my friend. Ku jon, ku jon? Ku jon, Mr. Metzi? Po kam njeh, ja. Jo t'u pështu nës, apo e shoh? Jo t'u pështu, kukulla. Qysh ka marrë qëtu në kur, thej? Jo t'u e prit, qe? Qa t'u gjelë për t'ina? Aaaa, të dy traumë! You are done! Edhe tja? A? Pyt ku ka boost, jem të njej këtash ku ka boost. Boostat t'i kanë, si kanë shu. Apo? Po na presin, a? E kom në cev njonin, po ti ma ki pre rrugën. E tash. Of, ti... Kush e dhezi, mërë vla? Shala mu i me drejtu motorin me vakt, po e drejtov. U knaqen këta tu vro, po t'i shkoj kështu. Mirë koke, don jeta, supero t'u qku. Au, kështu ngull të ti. Qyre ky, qyre ky që shka me shku. U knaqen e, ooo! Po kam njeh që ky portokalti mu ka tek. Kuj gjelëbër ti mundet me pështu vetën edhe mi bu vetës e lunet ek. Kjo luft e fort, a? O, 7 jeta. Hajte. O, ma në zoni e, që kjo për të kërti, keshko kamera? Po sulmon. Kur sulmon, qaj regulon? E... Mi kanë marë busët. Shkem të po këta dyte, ku, ku, ta kishe po. Qëfar s'kene bukur. A dhe përmarrë që të këcimin bile. Shkojaj. Ta e ka njoni, backi. Qaj, qaj, ofërt, qaj. I tërë për të shkoj jeta, kap elbinoj. E murë busni kjo. Ko shë murë? Qëkë këtu me mu shka është. Ah, më ngudi murë. Aaaa. Mu isha e marrë tash që të bust pa dekja. Oki, oki. Qështu që, mere që të bust, që ashtu. Let's do this, my friend.
Qëjaj me njo, ka me nabu kërsh me njet. Kush? Ky me njet, ky po... Jo, jo, a i përrizikon kisha, a? A u kësha ja? Pa. Për marqet bustu, ne? Cili po vjen ka une? Asë një unë i sërdaj. Qa të dy ti ki këtu të une? Prit. Ti le alena se s'ko ka shkon. A i ki bre, në unën. Qfar fati ko e? S'ko ki ku shkon. Mo, mo, ka përce! Mo, huu. T'va shaj me njët ka me bo problemet moja. Hajt s'ta më jysim. Deli atona, mos të mujt mu këthy. Ehe. Haj, ma haropi, kom që del pirethit. A, e kaj, e kaj, o, e kaj. Haj, s'kejsi dhe kaj. Ajtet, njeki që ashtu, njeki, njeki, njeki. A i kja? Jo, s'mujta me i të pusti. Që kuj me njët ka me na fitu. Po, qaja që cer. Jaja, mos tu i ka me na fitu. Jo, se shkoj. A shkoj, a? Ja, ma ta shto ta eliminoj unë. O, tik, oke, largona pja ty. Unë jëm Pinky, e! Mr. Pink! Mr. Pinky! Mos haro. A, kuj ta shka me më ngullë, po haj. Jo, jo. Ti li... Jo, i shala. O, qyqy! Ketu më gjujt motori i prishtej, pi mape. Hajde tash mu isha e ma që t'bust. I shkova portokallët i t'mazë, bacë. Hajde, i t'ule une për para. Mo ato nga se t'u nga burdyve, mo amore! Mo amore bur, mo amore ku! A të t'yve? Jo, une pështova. Ketsh ki ga bus, su duf të mi ato nga, bacë. Pa e pota shumë afer. Po su duf të mi i, se une e pota bustin. Tash kjo përna ik. Jo, me qëfa kik një kjo ka mungull të ashtë aty të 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 të. Bravo! Aj, pik, ja! Ajde, edhe një ta... Shukjo ubic, ubic o përshet loja, vrasës! Kishe që të ashtë podok në morë bukë... Dilanina, dilanina, s'ko ku shkot! Aaaa, bëzoni mu keshë! Njeke, njeke! Ja, uf, uf! Bo një rethin, bo një rethin! Une keshë kumi këtu, keshë kumi të jemi a ungulla! Qo ka do më bo rethin a i mu? Ka dole, ta shim ju. Me sa ma boni. Pija. Shkojmë, vazhdojmë, mos të ndolim. Jo. Jo, baj. A që ta... Une ku mu hak marë për ty. Une të ti, a i të... Shkoj. Bravo, Shuki. Hajde, backi. Hajde, backi. Ngullu, ngullu vetë, mos... Ja. Ngullu, une. Ja. Ka morem nga i busta nga i sa. Ec, ec, ec pak tina. Ec, ec. Unë du me të ngull. Sa jena që tu ta morem këtë sen. E, Batski. A, Batski. Opa! O, busti! A u ktheve me marrë, po, a? Yes. A e mure? Aaaa, ma gule! Jo, jo! Ja, aaaa! Prej vam të. Kukku, shukja! Kuje? Adi qik më mërë në i busk mërë. Aaaaaa!
Баба кто? Баба! Bro, tjema, pajtiri, tjema! Wow, 10 minutat e forta edhe winner, veç këqyrim sa pari kom fitu. Aspi, o, oh, 2 runda! 2 runda! Fryje! Fryje bab! Fryje bab boostin! Uf, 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 uf. Cili je? A keqa e njyre njej? Po? O, oh, qysh ka i këtër këtë ka mangë? Po, ka do mu thuj që këtë gjestiki. Kalle, kalle, kalle. Aha, deshti me mëzon, pasha zotën, deshti me mëzon. Që ato në cilë e s'pok njëra kam për kam mi, ka ki me shku? Mamu, mamu të! Po! Puta! U kulla një kjy, paski. E hak mora të një. Pa unë gullë ma... Po, tash miro. No, no, në dhejt dhejt, hajde. Mo zdërzon, duhet mi njek sa ma shumë boost, ha? Ja, be tash... U kry ma jo, ata pas dhe kam fitu. O, ma! Qo e da për malja ti e shkau të bu. Ishalla të dytin zot, të dytin zot. GZBS, double S, ta! Qybe të qyshë. Ova të fluturu. Tet jeta e... Tet tet no no nina të shku. Mo Pinky! Mo standin. Janë gushtova rejtën kina. Rujo. Qërë bërë të duke ti? Unë jam blu. A po një me, blu mu usho. Kata ato, kape! Mitnu, mitnu ju ndër me zveti. Oha, qa e ku ngull këta e... Karjera o mirë, me ngull zitë në dikën. A dhe ju ku pëtek që ti gjelë vërti. Oha, tu i shli, tu i shli baba këtu. Au, këthy. Dhe që e, spat ku me shku e qita njerë njashtej. O, besi gjuna. O, mo, bre! Qërë kësh ka të punet? Qërë kësh me në? Kuuu, qëfar... A e kini po dhe qëfar fati pa që kje... Kur e ki fatin, e ki fatin, bëq, badjava e ki. Uff, e ka pas jumpet. Jumpit e ka pas... Jumpi, dumpi. Dump, shkoj mo kje! Zemër shi... A di shka u kun problemi, sa deshta mi dojnë për para... Me i rot, veç pak i preka këtë një farkëcimi edhe dola jasht. Qysh së ngull, qa i gjelë për ti më qërë qysh ka këty. Mo shko anena, mo. Qa ty e ki, bra. Ma, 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 yes. Kuku. Fruje, bo. Ka është gjelë, a i gjelë për ti. Uff, e ka, e që ku me i kësa port. Shme shkryt. Qa ka bo, aj? Aj taj t'n kushto. Ska ku qket? A që shë kom ngule edhe e kom pa hapë portokaltin. Po po ja kom kushtu krejt. E kom dzur, ngusht e kom dzon. Që ka t'y t'a tret? Që ka t'shpet ju, që ka t'shpet ju Boris pa una jo mëre? Këtu zgudzon krejt pak me bu me koqit. Shpi që mos koqit. A jetu e njek ato po. Po, shkoj bo kri. Bra, ruj, ruj, më nel, shko po. Hajtaj, po shtipa. Qe, u gjujta unë e këtona, miro. Ruj, më së më del për para, veç ta marshit boost. Fryje. Jo, se më kanë zonë shumë gusht. Atë kanë zonë, gusht kanë zonë. Që sa butollo e kalon dhe thit qenj. Shui. Aj, vetë tek. Kamikaza. Qire?
Mo, beci, mo, makinë. Jo, mora unë s'desht aty. Po, makinën gushtu rrugën. Jo, unë t'u kesh. Në ceve po ta këtë kundeshtarë. Kesh me to t'u mora unë, hadhe qatë bust. Hadhe i jemi e. Hadhe portokal, hadhe portokal t'a përserit i ma cent. Që t'u pak pare dolla. Ka është ta një gjelë për tja, a është ku papa? Hajtë t'u fletë, au, mu m'gulli. Hajtë, hajtë se më t'u e një. Më së më t'u i cipi. O, banesa, mo banesa, kuku. Ka dalë left për mdo këtë. Aj, s'po dorë me lakëshyrë. S'ko dërë dhe delaj. U këthy e kë, u këthy e kontra. Harroaj kënena që delë, që pështonë mo. A e mora që atë bust? Ja, ty t'a lësh. Hajtë, prit. Pruna që tona, bina. A, s'ka ma kë ku shkanë. Ska ma kjo kushka! Bina se, bravo! Ska kushka, qështu ku për në zonë gusht po më knasë që shpirti. Ka në zonë gusht, të ka në zonë gusht. Bjera në, s'ka këte në ka shkot. U kryu, kryu, qeni, në zëne, në zone! Ja, biki! Aja, futra, kjepin, ashtu ka dole me ly me vaj. Ja, shkojmë oke. Njeke, njeke. Po ti dashtu muna. Dili anë në bashpeta. Po, dojnë. Që ka shkonelti? Shkoj mua e. Cej, pusht. Veta kështut për qefi. Mo, më së bdet për para për shuki. U, kuku. Pasha zotën e shtypa bustin e shtu. E gula. Ajo. E gula. Veta. Mira. Shuki ka dole zemra e me. Po, ti shka të ndollë me kompiterin tem. Më ndo këtë. Ate për ngulli. Edhe 3 minuta i kena. Duhet mi ama që to jeta. Për 3 minuta? A i mune për shikë ta është aku për për 3 minuta. Qa ashtu, bënja rethin, bënja, qa ashtu. Bënja që aty rethin. Nxene. Pas ato, tam. A këceja? Bënja. Bënja redhin. Ngushtoja që ti të banesa. Te e ka unë e këtena. Te redhë jem. Ska ma, e për... Sa shure, për 3 minuta i kam për shiketon. A, ma të shpejti paska. Unë e kumpitoll... E mur bustin, rruj tash. Unë e kumpitoll e vendandra tash. E mur bustin. Ajtë se ka bustin, blokoja. O, për ajtë e poshtëpër. Mos pa bloko. Mira. Rruj. Hajde ta nëzojmë për qatë 2 minuta, bre. A, u kule une kështësh. Jo. Ka, ka mikë, mëre. Hajde delja tona. Po e ka boostin, më saro. Ska pet. Deli atona, deli. Ja, skoj, ku shkojn. Aj, ngulja! Pashme, kam e pshikë të thonë për që të një minutë të gjysë. Ka është tash. Aj, taj. Dili anena. Aj, tash i taj. Po me ti qka e në të i bo, trajnohet. Para më nejë me këqyrë këtë video e... To ka jup nejë. Ro, ungull. Oooo, që ma ka të shue, as vet nuk e dinaj që shë rote. Ajo, karjera atina me qëtë tamën. Qa është njeke? Po i thash unë atina i kam në fshikë. E gula. Thash lukta në mësteve tyve kam e jetë. Opet, unë tjena... Mecki! Urno bat! Mecki!
Wow! Acum dole, tona unde frita tona, mă rog, ce? Arăm, arăm! Arăm! Da, mai mule chiar. Apo, a? Hai, hai. A hine atona? Dhe fitusi është. Dhe fitusi është. Nuk është fitusi, aaa! Edhe unë me boost kesh, a? Bravo! Je mu... Ui! So miliona euro i kem fitu. 50.000. Shok më mërmend që se ka përqy që ke video, mos rronim bo share, like, comment për pinkin edhe shi video nashme. Youtubera, fajnë derit shumë që e këqyre qëtë video. Nëse doni me pa video në kalu më shumë e thjesht, klikoni këtu. Nëse doni me nabo sub, klikoni në njonin prej logove. Unë du me pa sa ju ka përqy që kjo video, prekini like edhe bëni një share. Shijem.